Një pjesë e anijes kozmike Challenger, e cila u zhduk në 1986 pas një shpërthimi në bord, është gjetur rastësisht në Oqeanin Atlantik. Zbulimi i rrallë u bën nga zhytësit e një ekipi që zhvillon dokumentar, teksa po kërkonin rënojat e një avioni të luftës së dytë botërore në brigjet e Floridës. Ata njoftuan me njëherë agjencinë e programeve hapsinore për këtë gjetje, e cila do të hedhë edhe njëherë dritë për ngjarjen e pazakontë që ndodhi 36 vjet më parë. Challenger shpërtheu në flak 73 sekonda pasi u ngrit nga qendra hapsinore Kennedy më 28 janar. Të shtatë anëtarët e ekuipazhit humbën jetën, duke përfshirë edhe mësuesen Krista McAuley, e cila ishte një pikë kyçe për udhëtimin e planifikuar. Hetimet e mëvonshme e gjetën faji në një pjesë të vidave forcuese, të cilat nuk i përballuan dot temperaturat e ulta. Megjithatë, kjo teori nuk u provua kurr plotësisht, pasi pavarësisht kërkimeve për disa dekada, Challenger nuk u gjet dot asnjëherë. Aktualisht NASA ende nuk e ka nxjerrë nga deti rënojat, por mendohet të dalin në dritë për të bërë një përkujtim për viktimat e kësaj tragjedie të rëndë.